sa kur është deri sot gjatë qeverisjeve të kaluara, zgjidhja që është tentuar të bëtë është me pastrimin e rregull të ndoshta të kontave të bërlogut dhe menjanimin e tyre në bazat të rregullta. Mirë, po si që kemi parë të gjithë, kjo nuk është treguar si metodë shumë e suksesshme. Sipas grupit të ekspertëve të partisë Ford, ne kemi ardhëm për fundim që mënyra më e mirë dhe më sukseshme do të jetë teknologjia e aromatizuesve, cila do të instalohen tek çdo pikë ku ka konta të bërlogut dhe pikat e hedhjes së këtyre bërlogjeve. Është një teknologji shumë e avancuar, për cilën është dashur shumë mund dhe shumë punë që të vimë në këtë përfundim. Është një teknologji që ende as vendet tjera evropiane nuk kanë arritur ta implementojnë në vendet e tyre, duke pas parasysh që tash jemi duke hyrë edhe në marrëveshjen e stabilizimit të asociimit dhe duke ditur që s'kan mbetur as 20 vjet që Kosova do të jetë pjesë e Evropës, ne duhet ta kemi prioritet edhe çështjen e menjanimit dhe higjienës së përgjithshme të qytetit. Edhe po m'pëlqen që pas ka njerëz edhe që i kanë bërë hulumtimet e duhura në këtë fushë. Kuptohet që shpejtësia duhet të jetë gjithmonë mesatare, duhet të shkohet me rrugën e mesme. Sfore në rahat së desh të qka. Ndysh, kuptohet, shpejtësia duhet të jetë ndysh, po.